Selefi dhe të parë ton i kanë kuptuar mirë fjalë të Allahut subhanahu wa taala. Dhe ata i kanë këshilluar fëmijët e tyre dhe i kanë bë vasiet që ata të kujdesen për fenë Allahut, të largohen prej veprave të këqija. Tregohet për një njeri, për një plak i cili ka pas frikë Allahut subhanahu wa taala, a shkon i devotshëm dhe një ditë prej ditëve e sheh që smundja e tij e ka rëndu. Dhe e ka pa që një ditë do ta afër e ka e xhelin të shkon te Allahu subhanahu wa taala. Ka pas djalin e vetëm që ka pas mundësi të trashëgiminë dhe pasurinë e tij ai ta posedon. E ndalë një ditë dhe i thot, o biri im, ke frikë Allahun subhanahu wa ta'ala. O biri im, ti të kam edukuar me një edukat shumë të mirë. Por, kujdes nga gjërave, tre veprave të cilat të shkatrojnë dunjojnë dhe ahiretin. Edhe pse djali ti e koni devotshëm, e ka edukuar me edukat islame, a kon i sjellshëm me prindrin e tij, megjithat këshillat ne s'duhet t'i ndalmi. Thot birim, nëse helbet najher të shkon mendja të pish alkool, të shkon mendja të bësh kurvallëk, të shkon mendja të lujsh komar, më gabo që të shkojsh në mëngjes. Nëse të shkon mendja të bësh kurvallëk, shko pas gjysës të natës apo të dalë drita. Nëse të shkon mendja të pish alkohol, mos shko në fillim të ditës, por shko ka fundi i natës apo në mes të natës. E nëse të shkon mendja të lysh komar, thot më gabo të lysh komar pa taku bosin e komargjive. Kokën e komargjive. Ju e dini se zorën kokën e komargjive me i takue. Sa të nuk dalën, ato rrinë në podrume, rrinë në vendet sigurta. Vështiri këtë i takojsh ato. E ki thot jo, pa tjetër kokën e komargjive. Vdes baba, shkon një periudh, djali devotshëm dhe i sjellshëm, i vetmuar, këshillat e babës i mungojnë, ndjen një vetmi dhe i shkon në përmend, thot, ej, të pi alkohol, ndoshta këtë mërzin të ma kalon. Por, kur nisët i kujtohet vasjet i babës, i ka thonë fund natës apo në gjys natës. Kishkon ka gjysa e natës, kur hin në ato pivnicat, i dini, kini dëgjuar, e she njoni vjell, njoni shon vetën, qetri e cë vozit qadran, qetri e ka kri nevojën pantolonat e ti, qetri don me dal ka dritarja, qetri as një me një. Thot, unë e këtë mendje të shndosh, të bona si këto as njëherë. Del, ikën, e kuptojnë asiatin e babës. Pas një periudh, lakmon, që të bjerë në haram. Momentin kur vendos, i kujtojnë asiatin e babës, thot, në fund gjysit, ose në mëngjes, ose ka fundi i gjysës e natës. Dhe shkon në ato vendet ku bëhat zinaja, dhe kur i she ato gratë të shumtuara që tërë ditën me burra të huaj duke fletur e duke hidhrua Allahun subhanahu wa taala, kur i she në atë hall dhe në gjendje, thotë astaghfirullah dhe ik prej vendit. Pas një periudhe shkon mendja që të lum komar, hulumton që ta gjen komarxhin e madh, bosin e komarxhive. Terisa pyta atë vetë atë, terisa bje dykon dhe thonë, e bosi komargjive ashtë në filën majet të malit, atë jashtë, në atë kodrën. Kur përshkon, e she me një kolibe, prej kashte, prej drunve, një dhamshe, thot, hajro djalosh, qka është derti dhe halë i jatë, thot, ka blakmuar që të luj komar, po amanet të babës e kam që mos të luj komar, pa e taku bosi në komargjive. Thot, unë jamaj. Kera në bashkë të mësusi. Urna. Thot, a peshe atë qytetin poshtë, si kur tash me i vodë në naltë? Thot, po. Po ishe ndërtesat, po ishe palatet, sa të qesini? Thot, po. Thot, ata një dit ishin gjithë të mijat. Gjithë të mijat ishin. Por gjithë i kam humbur në komarë. Dhe kam betë sot
në këtë kulibe me kasht dhe me sadakat që mi bin njerëzit. O djalosh, nuk ka dash baba i jot të të ndaloje për këtive vejprave. Baba i jot të ka dash që të ruje dynjan dhe ahiretin. Baba jot të ka lanë që ti të gjikojsh për këto vepra, ti shosh se këto vepra janë të shumtuara. Për këtë arsije, mos mendojni ata që i kanë qelë ato kazinët, ato vendet të komarit, që ata janë për interes të poplit, asesi. Ata janë në dëm të shëqërisë. Ata janë pronar të tyri, janë sikur shara, shara e drunit edhe të cpara han, edhe kur këthet mbra pa han. Ajo edhe ai që humbën një mërë parët, për edhe këti që fiton një mërë parët, tu dive. Ata nuk e më shirojnë askant. Ata nuk e kanë dërt pëse e bojnë burin që të jese pagru. Nuk e kanë dërt pëse fmit i qesën në sokak. Nuk i kanë dërt ato pëse shkelet normat e dinit Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsije, të këshilohemi me zveti, të ja tërheqna vëretin njëri tjetrit, që ne të ruajmë imanin ton, të ruajmë fen ton,